Përshëndetje miq, sot lule kumbulli të mbushur me djath, doli vërtet fantastike, thjesht dhe shishëm. Shikoni se çfarë mrekullie janë këto lulet e kumbullit. Tashmë që i kisha thash, po i përgatis shpejt para se të prishen. Unë përdora këtu për mbushjen djath robiola, është shumë i mirë, dhe një kokër vezëve, vetëm të bardhën e vezëve. Mund t'i mbushi me gjizë dhe menta, unë e preferoj shumë, por nuk kisha, dhe i vendosa të djathin me që kisha në frigorifer. Pastaj për mbushjen varet se si ju pëlqen, mund ta mbushni me përbërësit që dëshironi. Këtu kemi këtë djathin, ky ishte me rukola, si që thash unë e preferoj me gjizë e menta, del fantastike, por megjithatë nuk doli keq, më pëlqeu. Presim djathin me rrypa, mbasi i kemi pasuar lulet e kumbullit, i heqim dhe pistilin brenda. I thajmë mirë me një picet kuzhine, vendosim djathin brenda, i mbyllim mirë, i vendosim në një tepsi të veshur me letërfure, në një tas të bardhën e vezës, e rrafim mirë, dhe i lyejmë me të bardhën e vezës. Nga të dy anët, i edhim pak krip, pak piper, nuk i odha as vaj, as një gjë. Direkt në furrë të paranxirur me 180 gradë derisa të shkri djathi. Mund t'i hidhni edhe pak parmigjan sipër të bëjnë krokant. Ky është rezultati, mua më pëlqen shumë. Shpresoj t'ju pëlqejë edhe juve. Ju uroj gjithë mia dhe mirupafshim. Ciao.